komentuar Gleona. Që nga pak e vështirë të t'ja nisësh dhe të flasësh për veten, no? Ashtu duket. Përshëndetje, ashtu siç ju kisha premtuar në episodin e fundit, ky episod do jetë pak më special, sepse unë kam vendosur që ta shfaq veten time në të gjitha dimensionet e mia. Dhe sot këtu me mua për të më intervistuar dhe për të qenë hosti i këtij episodi është Gleona. Dhe unë do ta lë vetë atë që të prezantoj veten e vet, se kush më mirë se ajo mund ta prezantoj. Gleona Musta, shumë faleminderit që je sot këtu me mua. Faleminderit Fationa, unë jam shumë emocionuar dhe shumë e lumtur njëkohësisht të jem në mikrofonin e Power to Empower sot. Faleminderit. Dhe për dëgjuesit e podcastit tënd, unë jam Gleona, jam farmaciste në profesion. Kam jetuar në disa vende të ndryshme, në Lozan, në Krakov, e së fundmi në Londër, dhe gjithmonë kam kërkuar lidhje me të grave, të fuqizojnë njëra tjetrën dhe të mbështesin njëra tjetrën. Sot, krahas punës një GP practice në NHS, unë kam zgjedhur të mbështes vajzat në shëndetësi. Jam specializuar në shëndetin hormonal të vajzave dhe ndihmoj vajzat dhe gratë të njohin më mirë trupin e tyre, të balancojnë hormonet e tyre dhe të bëhen zëri shëndetit të tyre. Prandaj jam temase e lumtur sot që të njoh Fationën që e kemi parë në shumë dimensione, e në fakt unë kur kam parë Albanian Women's UK kam thënë kush faqet pas Fationës. E më pas mësova që ti ishe menaxher marketingu, e më pas podcasti. Kush je ti Fationa? Të gjitha ato që përmendem sipër është vërtet njerëzit më njohin për atë çfarë unë kam bërë dhe çfarë unë jap këtu. Por atë që njerëzit nuk shohin dhe nuk njohin për mua është sepse unë vi nga një karrierë shumë e gjatë marketing në Shqipëri. Prej 10 vitesh kam punuar në disa kompani më të mëdha atje. Jam një vajzë e thjesht, vi nga një familje shumë e madhe, kam 2 motra dhe një vlla, jemi shumë të bashkuar me njëri tjetrin. Mami na ka mësuar urtësinë dhe besnikërinë, kurse babi gjithmonë na ka udhëhequr në rrugën e dijes dhe ka qenë ai busulla jon në gjithë rrugtimin tonë në jetë. Ata jetojnë në qytetin e Pogradetit, nga prej unë vi. Jam një vajzë që gjithmonë dua të bëj gjëra me vlerë. Edhe besoj fort te puna, te përkushtimi dhe te ideja që nëse ndihmon dikë, do rritesh edhe ti bashkë me të. Këto janë ato vlera që unë i kam mbartur gjatë gjithë jetës time, që familja më ka mësuar, edhe që i mbart akoma dhe që më së miri po e bëj me punën që po bëj këtu. Dhe që po na i përcjell të gjithëve në fakt. Faleminderit. Dhe unë doja të dija pak lidhje me Albanian Women's UK. Zakonisht gjërat e bukura dhe sidomos iniciativa të tilla lindin si pasojë një dëshire të brendshme dhe kur ti je në kërkim të diçkaje. Dhe apo kërkoje ti diçka në momentin që u krijua ky komunitet kaq i madh i bukur që ti ke krijuar? Sikur ma ke lexuar atë ndjesinë e brendshme që un kam. Po. Albanian Women lindi jo si një plan, jo si një faqe, po si një ndjesi e imja. Si ndjesi e imja për të kërkuar atë vendin ku unë përkisja, sepse ka lindur në një periudhë të veçantë, një periudhë ku unë sapo kisha ardhur në Angli dhe e humb pak identitetin kur je këtu. Dhe këtë identitet po kërkoja një vend ku ti përkisja. Nuk e shifja thjesht si një faqe, por e shifja si një komunitet. Pastaj me kalimin e kohës pash që kishte shumë vajza dhe gra shqiptare që punonin fort këtu. Dhe doja që ato të ndjeshin të mbështetura, jo vetëm të shiheshin. Doja që të zëri tyre të dëgjohej, edhe doja të krijoj një komunitet. Do të thënë, gjatë kohës që kishe këtë lloj komuniteti dhe ishe në kontakt me vajza dhe gra shqiptare, doje pikërisht që zëri të dëgjohej. Po. Të dukej se mungonte ky zë? Po, më dukej se mungonte sepse unë personalisht e para e kam ndier shumë të domosdoshme që të kem lidhje me këto vajzat, qoftë edhe për shërbimet e mia personale, dhe i kam ndier shumë të domosdoshme, nuk e gjeja gjykundje. Nuk e gjeja gjykundi dhe e preka edhe pak më herët, i kisha parë, i kisha dëgjuar, por nuk i kisha parë që të kishin vizibilitet. Pra, kishin folur me mua, sepse realisht ka shumë vajza që bëjnë punë
shumë të mirë, ka shumë vajza të talentuara, dhe pse ne duhet shkojmë që të mbështesim komunitetet tjera kur mund të mbështesim shumë mirë komunitetin tonë. Albania Women nuk lindi vetëm si një zë, por lindi edhe si një mbështetje. Lindi edhe si një mbështetje sepse unë kam dashur shumë që të motivoj nëpërmjet këtij komuniteti dhe nëpërmjet podcastit. Fatjona, mua më ke inspiruar. Nëse kjo të ndihmon, mua më ke inspiruar. Dhe nëse ke dashur të përcjellësh këto lloj mesazhesh, dhe që vajzat të mbështesin njëra tjetrën dhe të gjejnë këtë mundësinë e thjeshtë, të shkojnë për edhe nevoja, siç kemi ne vajzat në që pike vetulla e masazhe e gjë tjetër, unë jam inspiruar nga ti dhe podcasti yt më ka bërë të gjej vajza shqiptare që ofrojnë këtë lloj mundësie. Po, është më e thellë se sa kaq. Përpos pjesës të mbështetjes së tyre nga ana gjetjes së klientëve, le të themi, ose sepse unë realisht kur e kam parë fuqinë e faqes e atij komuniteti tim jam habitur. Domethënë, unë nuk e dija që nëpërmjet asaj para se unë të hapja podcastin, nuk e dija që kisha aq shumë fuqi. Diku më shkruar një klientja ime, Fatjona gjeta 3 veta punonjëse nga ai postimi që më bëre dhe isha komplet e habitur, seriozisht, dhe kisha një lloj kënaqësie brenda vetes që unë kam ndihmuar 3 njerëz. 3 vajza. Ato vlera që përmend ti të mamas dhe babait që të kanë përcjell, ti po e përcjell në komunitet ashtu. Po. Dhe nuk është vetëm ajo që unë dua të përcjell, nuk është vetëm që ne t'i suportojmë duke vajtur tek ato dhe duke zgjedhur komunitetin ton për t'i bërë shërbimet tona, që e the ne vajzat kemi shumë nevojë, por ajo që unë kam dashur të përcjell nëpërmjet podcastit është unë dua që të frymëzoj, dua që të motivoj, dua që kush e dëgjon historinë time ose gjithë historitë e mrekullueshme të ftuarave të mia, sepse unë jam munduar të zgjedh persona që kanë një histori shumë bukur dhe që kanë luftuar, kanë ndërtuar diçka me shumë sakrifica, me shumë mund. Dhe dua që ajo vajza që na shef përtej ekranit të çohet dhe të motivohet për të bërë diçka dhe për nisur diçka për veten e saj, sepse jeta këtu është shumë e vrullshme. Ne na kap, ndoshta e mbyllim veten shumë edhe nuk i dim potencialet që ka vendi. Dhe mungesa e informacionit është shumë e dukshme. Një nga gjërat më të që ne stejpemi është sepse nuk kemi informacion ku të shkojmë, çfarë të bëjmë, si ta bëjmë, se jetojmë në një vend të huaj. Apo të filtrojmë informacionin. Po, edhe jetojmë në një vend të huaj ku për fat keq shumica nga ne akoma nuk janë ambientuar me gjuhën dhe gjetja e informacionit, ne i besojmë atyre njerëzve që na ofrojnë për ta dhënë atë shërbim ose na mbështesin. Ajo që unë dua të bëj është që e para që të gjejnë informacion të besueshëm dhe e dyta që të motivohen dhe të frymëzohen nga kjo. Dhe kjo përkon pak me qëllimet që ti ke për këtë komunitet apo jo? Po, qëllimet e mia afat shkurtra, sepse për qëllimet afatgjata ndoshta do duhet të flasim një tjetër. Po, por qëllimet afat shkurtra janë për momentin jam duke punuar për një projekt të cilin e kam nisur gati 1 vit e gjysmë përpara. Gjë rastin përshëndes edhe 2 personat e stafit që merren me projektin, Denën edhe Sebin, ju përshëndes. Faleminderit shumë që më mbështesni edhe që jeni me mua në këtë rrugtim. Dua të krijoj një hapësirë që të funksionoj si guid për gjitha këto që tha më lart. Një hapësirë ku do jenë të listuara, është një website ku do jenë të listuara të gjitha bizneset e të gjitha këtyre grave dhe vajzave që jetojnë këtu. Sa e bukur është kjo. Një hapësirë ku ti në moment ti mos kesh këtë mungesë të informacionit, mos kesh këtë frikën që apo shkon po a do marrësh shërbimin e dur. Unë vetë personalisht e kam ndjerë shumë domosdoshme, me thënë të drejtën. Ne jemi pak skeptike kur vjen puna te kujdesi për veten ose te gjitha shërbimet, edhe sepse në atë website do jenë duke nisur nga avokat, kontabilist, fotograf, do jetë kategoria beauty, do jenë të gjitha të përfshira. Ne gratë dhe vajzat shqiptare këtu kemi potencial shumë madh. Kemi shumë potencial. Ti je në mjeksi, domethënë ne i përfshim të gjitha fushat.
Edhe unë besoj që ne jemi shumë të fuqishme. Jemi pafund të fuqishme. Ne jemi shumë të forta, ne jemi shumë të zgjuara, ne jemi shumë të fuqishme dhe ne bëjmë gjëra të mrekullueshme. Si thot Michelle Obama, nuk ka asnjë limite gjëra që vajzat duan të arrijnë. Nuk ka limite. Po, nuk ka limite, është e vërtet. Dhe kjo ishte ideja. Në momentin që ti je duke kërkuar një shërbim, shkon te website-i dhe i gjen të gjitha aty. Aty do jenë çdo gjë transparente, ti do kesh review, do kesh të gjitha informacionet që të duan atje. Pra ti nuk do kesh këtë mungesë në informacion që ku të shkoj ta kërkoj, po a do mi bëj mirë, as do mi bëj mirë, etj. Website-i do lançohet së shpejti. Shumë suksese. Faleminderit shumë. Shpresoj që ta mbështesin edhe të ndihmojmë njëra tjetrën në këtë projekt. Kjo është pak a shumë kjo mbështetja kur vjen në gjuhën tënde, sikur është edhe e fuqishme. Kjo është një nga gjërat, unë e kam thënë shpesh nëpër podcastet e mia, nuk e di nëse është dëgjuar aq shumë, po unë kam një gjë të brendshme brenda vetes time që nuk dua t'ja besoj, le të themi, shërbimet, ose nuk dua t'ja besoj punën një të huaj. Unë dua t'ja besoj punën një shqiptari, sepse aty ndjem si në shtëpi. Aty ndjem rehat, është ajo ndjenja e përkatësisë që thash, që unë doja të gjeja një vend ose të krijoja një vend që ndjem që i përkas, dhe ku më mirë se sa një komunitet me vajza dhe gra shqiptare mund të përkasësh. Dhe Fatjona, e beson ti dhe unë personalisht e besoj shumë që vajzat, dhe ajo zemra e bukur e vajzave, bëhet shumë e madhe kur vajzat mbështesin njëra tjetrën. Po. Pra, domethënë, atë suksesin tënd dhe madhështinë tënde bëhet shumë fish më e madhe kur ti mbështet një vajzë tjetër. Dhe ti po e bën. Unë faleminderit shumë, po unë mendoj që e them gjithmonë se cila e ka yllin ball. Nuk ka vend për konkurrencë, nuk ka vend për atërmbetje, se cila e ka aty yllin ball. Ajo që është e jotja nuk ta merr njeri. Nëse ti do punosh fort për atë gjë, nuk do ta marrë asnjëri. Dhe mua më kanë thënë, nuk e di nëse si do interpretohet kjo që po them, nëse duhet ta them apo jo, po më shkruajnë shpesh, jo më larg se para pak ditësh, më tha dikush, Fatjona, e ke parë, thash, apo një podcast tjetër? I thash, po, i bëra like. E po më shikon të kështu, po, i thash, unë i kam bërë like para një ore, mund të futesh dhe ta kontrollosh nëse unë i kam bërë like apo jo. Edhe po më shikon të ju duke habitshme, nuk ka konkurrencë. Sepse i bërë like, absolutisht nuk ka. Nuk ka. Dhe ti që secila ka yllin në ballë, dhe mua më bëhet shefi që unë kam frymëzuar dikë për të nisur të njëjtin gjë siç po e bëj unë. Dhe konkurenca është shumë e mirë, sepse përmirësohesh, rrit njëra tjetrën dhe ju uroj shumë suksese. Kjo jam unë. Do ta mbyllim këtë pjesë të podcastit tënd me një mesazh për vajzat? Unë i kam thënë mesazhet e mia shumë herë, por ajo që unë dua t'ju them, një gjë që është shumë e rëndësishme për gjitha ju, është që mos keni frikë. Mos keni frikë të guxoni, mos keni frikë të tregoni potencialin tuaj, mos keni frikë për të thënë jo, sepse në momentin që ti thua po, mban mbi vete një peshë të cilën nuk do doje ta mbaje. Dhe jam e sigurt që nëse ja nis sot, nëse çohesh bën gjën më të vogël për veten tënde, nesër do shpërblehesh. Këtë episod e kemi konceptuar pak më ndryshe. Kjo është pjesa e parë në studio e këtij podcasti. Ne do vazhdojmë të zhvendosemi në ambiente të tjera, kështu që vazhdoni na ndiqni.